Nëse ne e trajtojmë magnezin, aluminin dhe zinkun me acid kloridrik të holluar, ne mund të vërejmë zhvillimin e reaksioneve në rast të magnezit dhe zinkut, por si duket alumini nuk reagon me acidin e holluar. Pse atëherë alumini gjendet në mes magnezit dhe zinkut në serinë e reaktivitetit, nëse nuk reagon me acidin kloridrik të holluar? Në kontakt me ajrin, alumini reaktiv formon shtresë kompakte mbrojtëse të oksidit të aluminit, e cila e mbron nga kontakti me acidet. Megjithatë, oksidi i aluminit tretet kur trajtohet me acid klorhidrik të koncentruar. Kur acidi arrin sipërfaqen e metalit, reaksioni zhvillohet shumë shpejt. Fenomeni i zhvillimit të oksideve mbrojtëse në sipërfaqen e metaleve referohet si pasivitet. Duke ju falendëruar këtij fenomeni, densitetit të vogël dhe fortësisë të metalit, alumini ka numër të madh të aplikimeve, duke përfshirë dritaret, kanaçet e lëngjeve dhe për avion. Kontenierët e aluminit përdoren për transportimin e acidit nitrik, sepse për shkak të pasivitetit të metalit, reaksioni nuk zhvillohet më tutje.